dhe i të paktën një muaj vijojnë në radhë të gjata pranë zyrës së QKR-s në Fier për regjistrimin e bizneseve. Radhët zihen prej orëve të para të natës, ndërkohë që kërkesat për regjistrim janë të shumta. Java 10 ditë, më radhë sa shohë se shikoj urdhë. Kush është ai punojësi që ka rënë se? Që ndat 27 dhe sot se ka marr. Çfarë thon punojësi që ka rënë? Ja, hajde sot, hajde nesër të punë kemi ne. Gjithë rasti merren na dyert brenda dhe këtu nga 17 ditë nuk bën. Në përpjekje për të formalizuar, biznesi i vogël vlerëson dhe vendimin e qeverisë për shtyrjen e afatit deri në fund të vitit për mandrat pa faturë origjine.